Nën vjet pas firmosjes së marrëveshjes së paqes, demilitarizimit dhe avancimit të të drejtave të shqiptarëve në Luginën e Preshevës, dy nga antarët e ekipit negocues shqiptar, Jonuz Musliu, ish kryetari i Shitit Politik të Ushtrisë Lirimtare për Preshevë, Medvezh dhe Bujanoc, dhe kryetari i Partisë për Veprim Demokratik, Riza Halimi, fajsojnë mosgatishmërinë e qeverisë serbe për jetësimin e kësaj marrëveshje. Marrëveshja e paqes është marrëveshja e demilitarizimit, marrëveshja e avancimit të drejtave të shqiptarëve. Nëntë të vjetë pas, në këtë rajon janë zhvilluar një varë ngjarjesh të cilat si pasoj e mos jetësimit në vepër të marveshës e konqulit, kanë imponuar dërtë tjera dhe zbrazin graduale të këtyre trojeve. Ndërkohë, procesit integruese dhe vëmendja më e madhe e fakturit ndërkombëtar mendohet të ndikojë në çështje qeveritare të Beogradit për realizimin e kësaj marrëveshjeje.